Javën e shkuar vendosën pankartën në shej proteste para kuvendit, dërsa për të mërkurën kanë ftuar sërisht protest. Kjo nisme aktivistve paralajmruar për 21 mars mund t'i bashkoj të gjitha partitë shqiptare. Të paktën kështu bëri të kuptohet deputeti Artan Grubi, i cili sot takoi avokatin e familjes të sëndjerit Almir Aliu. Përket protestave të paralajmruar në përjetë sociale, unë personalisht jam për të protestuar, jam për të ngritur zërin dhe jam për të marrur pjesë. Besoj që në qovë se zhvillimet marrin kakjen e duhur, atëherë të gjithë ne që kontribuojmë në çfarë do qoftë mënyre, qoftë në përmjet të këtyre takimeve, qoftë në përmjet të protestave, të gjejmë rehati shpirtrore, jo vetëm për Almirin e vogël, por për familjen e tij dhe gjithë neve që jemi të shqetësuar për këtë rast. Për dallim nga BDI-ja, e cila ende nuk është e vendosur, partitë tjera shqiptare e kanë të qartë. Të kontaktuar nga televizioni 21, Alianca për Shqiptarët dhe dy lëvizjet Besa thonë se e kanë darë mendjen që të rreshtohen pas për Almirin. Avokati Asmir Ali Spahi që ishte i ftuar nga deputeti grupi, përsisht tha që t'ja shpjegoj detajet e rastit. Një ndër organizatorët e protestës, aktori Visar Vishka, i u bëri thirrje dhe bashkëqytetarëve Maqedonas që të dalin e të protestojnë të mërkurën, me qëllim që mos të bëhen ndarje etnike për këtë rast. Unë tha shumë mirë, ne nuk e bëjmë këtë punë etnike, po e kanë bërë ata 6 prokurorë maqedonë që kanë mbi votuar 4 prokurorët shqiptarë. E para. E dyta, këtë e bëjnë etnike maqedonët të cilët nuk në bashkangjiten në hallin tonë për bashkës si bashkëqytetarë, po në lënë vetëm. Në me thënë ata marin anën etnike, jo ne. Nëse thash ju bërë në bashkangjiten i neve, atëherë ne nuk në jep një asë një argument që ne të thumi se kjo është punë etnike. E treta, nuk është edhe aqë etnike, për shkak se këtu janë të involvuar edhe shqiptarë, të cilët me vendimet e veta, që ne inzorëm të gjithën të faqe drejtësi për Almirin, që me vendimet e veta e kanë sjellë këtu punën ku është. Si dhe ata prokurorët që pak e kanë me vones këtë reagim, duhet që atëherë të reagojnë, jo tani të presim edhe të lajmë vetën me këtë mënyrë. Krye prokurori Lubomir Jovevski tha se vendimi për rikualifikimin ishte i drejtë, ndërsa akuzoi kolegët shqiptar për anshmëri në rastin Almiri. Gjiladin Murati ishte dikur kryetari PPD-s, thot se ka shpjegim për këtë sjellje të krye prokurorit, të cilin e mban men nga rasti afera armëve, ku u burgosën disa fityra të larta politike të PPD-s. Midat e edhe atëherë, prokurori tanishëm Jovevski ishte shumë kritik, shumë i ashpër ndaj shqiptimeve të dënimeve të tila. Edhe sot, si duket, koha nuk ka ndryshuar për to koha ka ndalë, njëjtin veprim e hasim edhe në rastin e Almirit voglushit të vogël, po edhe në rastet të tjera. Edhe pse drejtësia duhet të matën në kantar një lojtë si kështë për gjithë tjera, por këto u rastin ma drastik është rikualifikimi i veprës. Ndryshe Boban Ilić dhe vëlla i tij Bojan Ilić që ishin të dyshuar për veprën penale për vrasje me paramendim, u lanë të lirë pas vendimit të prokurorëve për rikualifikimin e lëndës në ndeshje në komunikacion me pasoja vdekje.